Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Mënyra më e papara si të hiqni kallot dhe myku në këmbë, që kalon pa fjalë edhe mjekët. Për të përdoru këtë trajtim, është e rëndësishme që këmbët tuaja të pastrohen mirë, kështu që lani ato siç duhet dhe largoni çdo papastërti. Në mënyrë që të kryeni këtë trajtim, ju duhen 5 aspirina dhe lëngu i një limoni. Së pari, shtypim aspirina derisa të bëhen pluhur, dhe shtojmë lëngun e një limoni, i përzdej mirë derisa të bëhet një pastë homogjene. Aplikoni pak nga pasta në kallot dhe lërini të veprojë në zonën e prekur për rreth 30 minuta. Pas kësaj kohe, hiqni atë me ujë të ngrohtë. Për të pastruar kallot, duhet i fshini ato me lëvizje rrethore dhe me ndihmën e një guri gërryes. Kjo do të ndihmojë të largoni lëkurën e vdekur dhe të zbusni zonën e vështirë. Lani sërish me ujë të ngrohtë dhe thajni shumë mirë këmbët. Pas trajtimit ne rekomandojmë zbutjen e këmbëve me krem, se ato priren të vuajnë nga thatësia më pas, kështu që mësoni të vini krem për këmbët çdo ditë. Ky trajtim duhet të përsëritet 2 ose 3 herë në javë për të marrë rezultatet më të mira dhe më të shpejta. Kjo do t'ju lejojë të shmangni përhapjen e baktereve të kallos, që përveç se mund të ndikojë estetikisht këmbët tuaja, mund të shkaktoj parheati të tilla si kruatje dhe erë të keqe. Dhe së fundmi, mos harroni të përdorni çorape të pambukta dhe mbi të gjitha të kujdeseni për këmbët tuaja gjithmonë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.